shkruan Amir Lapardaja. E vërteta është se gjithë reforma në drejtësi është një investim amerikan dhe europian, dhe kushdo të zgjidhet në kryet atij institucioni do të ishte në sinkron të plot me partnerët dhe donatorët ndërkombëtar. Ashtu sikur është e vërtetë se për nga aspekti i punës hetimore drejtuesi i SPAK-ut është i barabartë me të gjithë prokurorët e tjerë. Mirpo qoftë edhe për perceptim publik, zgjedhja e zotit Dumani është një lajm pozitiv dhe një augur që gjërat mund të lëvizin për mirë. Shqipëria është në një stagnacion të plot politik, mediatik dhe ekonomik. Grupet politike rivale kanë rënë dakord për të mbajtur njëri tjetrën sipas parimit, i ytim ishin të hapur kockën ta ruan. Dhe vetëm një drejtësi funksionale mund ta shpërbëjë këtë triumvirat dhe të bëjë të mundur jo vetëm qarkullimin e elitave të kalbura politike, por njëkohësisht edhe klientët e tyre mediatik dhe ekonomik. Shqiptarët sot duhet të ishin në krah të Amerikës dhe të BE-s, sepse një reformë në drejtësi funksionale është në të mirë të tyre dhe të së ardhmes së fëmijëve të tyre, pavarësisht problemeve që mund të ketë apo që mund të dalin gjatë rrugës. Sigurisht që nga SPAK-u është pritur dhe pritet shumë, ashtu sikurse mund të thuhet se deri më sot puna dhe rezultatet e tyre kanë qenë minore. Fakti është se presioni i politikës, i botës së medias dhe i biznesit është shumë i madh që gjërat të qëndrojnë kështu siç janë. Mjafton të ndjekësh se çfarë është diskutuar një natë më parë në mediat kryesore të vendit, se sa balt është hedhur kundër ambasadores amerikane nga të gjitha palët për të kuptuar se kush janë armiqtë e vërtetë të reformës në drejtësi. Dhe se kush i friksohet më shumë një mirë funksionimit të sistemit hetimor dhe gjyqësor në vend. SPAK dhe drejtësia edhe mund të dështojnë, ato edhe mund të friksohen dhe mund të mos kenë rezultat efektiv në luftën kundër korrupsionit, për shkak të arsyeve nga më të ndryshmet, por një gjë është e vërtetë, nëse ndryshojnë gjërat për mirë, mund të ndryshojnë vetëm nëse fillojmë të kemi rezultate konkrete në goditjen e korrupsionit në kadrit e larta të politikës 30 vjeçare në Shqipëri. Në të kundër do të vijojë zvarritja dhe të lëvizja politike, ndërsa populli do të fillojë të bëjë se hergjiun nga llogoret partiake që nuk e lejojnë të shohin për te hundës së partisë së tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.